Recep Tayyip Erdogan është zgjedhur si presidenti i parë i Republikës Turke i votuar drejt për drejt nga populli. Analistët perëndimor thonë se Erdogani, i cili është protagonisti numër 1 i politikës që nga viti 2002, duke i mundur kundërshtarët e tij disa herë në zgjedhje, ka gjasat i afrohet modelit të Putinit rus. Kreu i AKP-s, Partisë për Drejtësi dhe Zhvillim, arriti të merrte 51.9% të votave, duke u shpallur kryetar shteti që në raundin e parë. Deklarata e parë e Erdoganit ishte ajo për një pajtim social dhe për një Turqi të re, pa kultur konflikti. Dua të nis një periudhë të re të pajtimit social. Sot ne po përfundojmë një epokë dhe po ndërmarrim hapat e parë të një epoke të re. Le të fillojmë një pajtim të ri social dhe të lëmë debatet e vjetra, ato të Turqisë së vjetër. Sot zgjedhjet nuk i fitoi Erdogani, por vullneti veprimeve, demokracia ajo që fitoi. Sot fitoi Turqia e re, ti themi mjaft kulturës së konfliktit. Në deklaratën e tij për shëndetse të fitores, Erdogan i vuri thekse dhe Ballkanit, i cili është në orbitën turke që nga periudha e perandorisë osmane. Kanë fituar të gjithë ata që më respektojnë dhe nuk më respektojnë. Ka fituar Turqia e re përparimtare, por jo vetëm Turqia. Ka fituar edhe Kabuli, Beiruti, Sarajeva dhe Shkupi. Ka fituar edhe Damasku, Ramallahu, Gaza dhe Jeruzalemi. Ndërkohë, Erdogani nuk fitoi në Tiranë. Nga zgjedhjet e organizuara për qytetarët turqë në Shqipëri, 61% e votave ju dhan kandidati tjetër, Ekmeleddin İhsanoğlu, ndërsa Erdogani mori vetëm 31% të votave. Treherë kryeministri i Turqisë, Erdogan tashmë duhet të jap dorëheqjen nga ky post dhe duhet të emërojë kreun e ri të qeverisë. 60 vjeçari me origjinë sociale nga periferia popullore e Stambollit, ishte kryeministër prej 12 vjetësh. Fillimisht në vitin 1994, Erdogan u zgjodh kryetari i Bashkisë së Stambollit. Në vitin 2001, ai themeloi partinë AKP dhe fitoi menjëherë në zgjedhjet parlamentare të vitit 2002 duke u bërë kryeministër. E gjen vendin në një krizë të thellë ekonomike dhe sociale, por në mënyrë të shkathët ndërmerr reforma ekonomike europiane dhe përkrahu aderimin e Turqisë në Bashkimin Evropian. Pasi gjeti mbështetjen e Brukselit në përplasjen e pushtetit me ushtarakët e lartë, ku dhjetra përfundoi në burg, Erdogan i dha jetë një politike të jashtme që analistët e cilësojnë si neo-otomane. AKP-ja fitoi sërish në zgjedhjet parlamentare të 2007-s dhe 2011-s. Me vizionin e tij, një sy nga bota islamike dhe një tjetër tek ruajtja e aleancave strategjike, në vend të ideologjisë ekskluzive europeiste, siç synonte Ali Babaxhani, Erdogan jetësoi idenë e ministrit të jashtëm Ahmet Davutoğlu. Asnjë problem e fqinjët. Turqia ka mundësi që të luajë një rol ndërkombëtar të dorës së parë fal profilit gjeografik të saj, si urm midis Evropës dhe Azisë, atë kulturor si shtet musliman laik dhe atë politik si shtet demokratik. Me pak fjalë, megjithëse Turqia mbetet një alate e Shteteve të Bashkuara dhe një antare aspiruese e komunitetit evropian, ajo ka nisur të ripërcaktojë në mënyrë autonome interesat e saj, në disa raste duke u shkëputur nga mbështetja amerikane dhe evropiane.